Një aksident i rënd me vdekje një punëtori ka ndodhur në qytetin e Krujës, në afërsi të burgut të Zaharis në jug të këtij qyteti. Megjithëse është deklaruar disa herë publikisht se furrat e djegjes së gëlqerës janë mbyllur në zonën e Krujës, duke eliminuar një nga vatrat e ndotjeve më masive që kishte qargu i Durrësit, tashmë këto furra jo vetëm ekzistojnë edhe në mënyrë klandestine, por vrasin edhe njerëz. Për të eliminuar tymin e madh që dikur u shpërndaj në ajër dhe shikoi nga larg, tashmë për djegjen e gëlqerës përdoret lëndë drusore. Aksidenti për të cilin po flasim ka ndodhur tek një furrë gëlqerie, ku si pasojë të cilit ka gjetur vdekjen 38 vjeçari Bilbil Zeneli me banim në Fushkruj. Ngjarja ka ndodhur në rrugën që të çon në burgun e Zaharis. Zeneli po punonte me një kamion dhe tre punëtorë të tjerë për merremetimin dhe përgatitje një furre për djegjen e re të gurëve të gëlqerës ku ndodhi aksidenti. Dëshmitarët në ngjarje kanë pohuar se vdekja e tij ka arsye pasojë rëshitjes një masivi të materialit të furrës në gjendje të nxehtë që e ka zënë poshtë duke shkaktuar dhe vdekjen gjatë transportit për në spital. Policia ka shkuar më njëherë në vendngjarje, duke filluar hetimet rreth asaj ngjarje të rënd, dhe si përfundim derisa aksidenti ka ndodhur për arsye të mos zbatimit të rregullave të sigurimit teknik në punë. Mësohet se furra ka qenë një aktivitet i paliqenësuar. Pronari i furrës është shpallur në kërkim nga policia.